Unë e kum po që asnjë artist nuk i ka shku menja deri qaty, me bo qato se muzika e Baci Çoç u kon shumë personale, do me thonë. Unë e kum dosht me bo, do me thonë, mm -hmm. e kum marrë atë guximin që gjithqysh unë do të me bo qëta, dhe gjithqysh e kum bo. Se edhe që po thujnë, e ke prish, nuk e kum prish, e kum nërez, do me thonë, e kum, e kum godit. Tu shty negociata 2 det, 3 det, 4 det, apo dhe edhe okay. ranëm me një pikë që E, është qyteti në Kosovë që ka mas shumë të artista. Po, fabrikën, fabrikën e kena të artista una. Po. E posedojna. Kështu nuk kam qare pa thonë ku je ti djalë, që do më thonë je personi ma viral, veç më pesh qysh prezantova, s'kam qare pa thonë qashtu, yeah. që që ka je ka gjinësh, ka je ka rren. Valla, ka mos, qa me thonë, pak në qytet temin, pak këtu të jo, ka po moj. Qyteti jot është? Ferizaj. Qashtu se s'ki qare pa e potencu që je i Ferizaj, se po më duket, është qyteti në Kosovë që ka mas shumë të artista. Po, fabrikën, fabrikën e kena të artista una. Po. E posedojna. Edhe qysh po nihesh, pra që i prej qatij veni që ka mas shumë të artista, ta ka nimu kjo, kjo po, pjesë pak më konë? Jo, jo, nuk ma ka nimu kështu, jam vetë, do me mm -hmm. thonë, e kom gjenë, Edhe pse edhe i Ferizajt, tamam po përshtatën dy senet. Jam nice. Ë pa kalu te pjesa e kongës, unë po du me të pyet që sa kohë merresh me muzikë. Ë mirë na gati që 5 vjet u bënëm 5 vjet e pak. Mm. Do me thonë pi 15 vjetë tash jam 20 vjeç. Edhe non stop kum kalu shumë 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 periudha t'rona, të lehta, të mira, të këqija te ku morë këtë, do me thonë. Qysh janë konë fillime, do me thonë, se po tregon edhe vetë që ke fillu kur ke qenë tepër i ri, me, me fillu me muzikë si 15 vjeçar, për një me është bajagi e vështirë, në çfarëdo profesioni, po muzika më duket që lyp bajagi shumë. Qysh u konë për ty? Ë, kur ja kum nisë në fillim si 15 vjet, unë atëherë do me thonë jam konë në shkollë të mesme, në fillim të shkollës mesme, tash do me thonë janë konë ato humoret, ato të ngocnet prej shoqnies, mm. apo dhe ku ti muzikë me 15 vjet, apo dhe ça po do me bo, ku po do me shku. Po i jam konë e kum pos atë besimin veti që herë do kur do kom me bo diçka të mirë. Uh, po du me kalu te konga që e ke bo virale, do me thonë, unë muna me thonë lirisht atë kongë e kom ngu unë për vete, nashta para një 10 vjetë, 11 vjetë, janë, yeah. 11 vjetë, janë pse ajo ishte një 12 vjetë, po, po ka t'ardh ideja me rikthy kongën e Shaqir Servadikut. Uh, ideja u konë e jemja kështu, do me thonë se e kom ngu njëtë si te që po thu. Do me thonë kokmi të njëtë. Po. E, e kom ngu shumë edhe unë e kum po që asnjë artist nuk i ka shku menja deri qaty, me bo qato se muzika e Baci Çoç u konë shumë personale, do me thonë, për grun e vend tjerë. E, unë e kum dosht me bo, do me thonë, mm -hmm. e kum marrë atë guximin që gjithqysh unë do të me bo qëta, dhe gjithqysh e kum bo. Edhe ka të erdhi qysh, qysh më menove ti në ato momente që ok, unë muna me nxjerr hala ma e mirë se sa që është. Se ajo kongë për një me është perfekt. Po. Gjithsecilën fjalë që e ka, s'po them gjithsecilin rresht, po gjithsecilën fjalë e ka normal. kuptim plot. Ti qysh e lidhe? Edhe unë që ashtu një, me kuptim plot e kum lidhë, se po. e, Jo menu, apo dhe jo edhe shumë, amo kum pos pak tut, qysh me thonë pak trem që mos me gabu dikon, mos me çalu, apo dhe me, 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 me prish muzikën, do me thonë. Se edhe që po thujnë, e ke prish, nuk e kum prish, e kum nërez, do me thonë, e kum, e kum godit. Jo rastësisht tash që ja ke jap bajagi një shtyme, e ke bo virale mas sa vjete. Mm. Po më po më intereson që priti Baci Shaq, masi ti po thu Baci Shaq, pi do me thonë Baci Shaq. Normal, normal, që respekti se është është ma i më shumë edhe tash mm. normal. Do të me pos një farë respekti se unë është shumë ma i ri se aj. Po, kum ra, më ka kontaktu, do me thonë, i kum kontaktu unë një herë, një herë përmes një, përmes një familjarit të vet. Edhe tani ranum kontakt, po ai është ke kondër, do me thonë, se ju do ka ai nuk, do me thonë, mosha tine është shumë e shtyne, për, për, për këtë trep apo dhe trive që shë kum bone, Edhe tu shty negociata 2 det, 3 det, 4 det, apo dhe edhe okay. ranëm me një pikë që ok është apo dhe, bëne.